në ndishtni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lam të mirë pandemi, kjo është vendi i parë në Evropë që e të gjitha kufizimet për Covid-in. Danimarka u gdhi këtë fundjaf pas një kufizim duke u bërë shteti i parë në Evropë dhe më gjërë që i bënthire populatës të mos ketë më frik nga koronavirusi pas të është arritur imuniteti i tufës në Danimark janë vaksinuar me të dyja dozat e vaksinave Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca, më shumë se 80% e të gjithë qytetarëve të rritur dhe atyre në moshë të mitur midis 12 deri në 18 vjeç. Masat kufizuese ishin në fuqi plot 548 ditë. Ato ishin nga më të voglat si mbajtja e maskës dhe deri tek ekstremet lockdowni. Tani nuk ka më kufizime, duke nisur nga kjo fundjavë dhe në disko e klabet të tjera nate, hyet lirëshëm dhe nuk rëkohët as tampone as vërdetim vakcine. Pasaporta vaksinimit tashmë nuk rëkohët as kund në mbërëtërin e Danimarkës, transporti publik nuk ka më detyrimi për mbajtje maske, zyrtare deklaruan se kanë nëritur në përfundimin se koronavirus i ri SARS-CoV-2 nuk përbën rezik për shëqyrin, kufizimet kanë betur vetëm në kufi territorial të vendit, Në aeroporte dhe spitale do të duhet ende të mbahet maska. Sa kaq kufit janë forcuar shumë dhe ende zbatohen rregulla të rrepta për shtetasit jo danez që duan të hyjnë në këtë vend. Për më shumë, klikoni në videot ona të reja.